Kryeministri Rama kërkon nga nxënësit të zbatojnë masat anti-Covid në nisjen e vitit të ri shkollor, pasi virusi nuk ka kursyer as të rinj. Ai paralajmëron se ky vit shkollor pritet të mbyllet në këto kushte. Kryeministri Edi Rama këtë të marti bëri apel nxënësve që të tregojnë kujdes gjatë mësimit për të mos u infektuar dhe shpërndar koronavirusin. Gjatë një takimi me mësues dhe nxënës të shkollës Leonik Tomeo në Durrës, Rama tha se Ministria e Arsimit ka marrë masat e nevojshme për zhvillimin e mësimit sipas protokolleve anti-Covid, por i takon nxënësve që ta respektojnë atë dhe të mos bëhen transmetues të virusit. Kjo është një sfidë për bashkët, ku secili ka rolin e vet. Masat janë marrë, pikat ku ju do të detyroheni të qëndroni përpara se të hyni në shkollë, procedurat më pas me dezinfektimin hyrje, ruajtjen e distancave gjatë kalimit nga obori dhe në klasë, distancat në banka, gjitha këto janë përcaktuar, por e gjitha varet nga faktori njerëzor. Rama i kujtoi të rinjve se nuk është e vërtetë që të rinjt janë plotësisht të mbrojtur nga virusi, pasi gjithnjë më tepër po hasen raste me të rinjt të infektuar në gjendje të rënduar. Rama parashikoi që me nisjen e shkollave mund të ketë një rritje të numrit të prekurve, por sfida është që numrat e qëndrojnë brenda pritshmërive. Covid-19 nuk i ka trembur as pak prindrit dhe gjyshrit, të cilët kanë rendur të tërheqin tekstet shkollore në prag të fillimit të shkollës. Grumbullime janë krijuar në disa shkolla në Tiranë, ndërsa nuk kanë munguar problemet edhe këtë vit me librat e përdorur ose me tekstet që gjenden vetëm në për librari, edhe pse shteti siguron falas deri në klasë të 7. Vetëm pak ditë na ndajnë nga fillimi i vitit të ri shkollor, ndërkohë në institucionet arsimore kanë nisur ndarja e librave falas në kushte krejt të pazakonta. Kategoritë përfituese janë të gjithë nxënësit deri në klasën e 7, si dhe nxënësit e kategorive të veçanta deri në klasën e 12. Është folur shumë këto ditë për masat e distancimit në shkolla në prag të nisjes së vitit të ri shkollor. News 24 vëzhgoi ambientet e disa shkollave nëntëvjeçare në Tiranë, ku shpërndaheshin tekstet shkollore. Nuk mungonin grumbullimet e qytetarëve dhe distancimi fizik nuk respektoi. Shpërndarja e librave në shkollën Misto Mami është bërë në kushte as pak të përputhshme me masat anti-Covid. Shikoj që ka grumbullim, rini në distancë vetë. Qa të bëjmë të sot? Po më të rinë në distancë, po do t'je në gjithë. Ishte pse të vimë të grumbullohemi, ditën që fillon shkolla, duhet shpërndashit. E po tani që shtirësh, po s'ke se që bëndë, këshu e shtërë. Zisha tani erdhen, edhe ndajnë. Disa fëmijë, prindër dhe gjyshër të interesuar për të tërhequr librat janë kthyer mbrapsht jo me të gjitha tekstet, teksa rendrin në librari për të plotësuar listën e librave. Ai gjetë të gjitha librat? Jo. Po vetëm i taj listja mungon. Ai gjetë të gjitha librat që ju duheshin? Jo, të klasës dytë, jo. Jo. Gjysma të përdor, gjysma të rinj. Jo, gjitha mungon vetëm i taj listja që duhet ta blej me lekë. Janë të gjitha librat këtu? Akoma. Po presim të na njoftojnë. Jo, akoma. Në kancelari. Tu janë të përdorura, nuk është se na duan, prandaj. I duan fëmijët, më mirë i blejmë. Disa prindër ishin në merak që fëmijët të përdornin librat e dikujt tjetër në kushtet e pandemisë, të tjerë të mbetur të papunë e quajnë sakrificë shpenzimin për libra të rinj. Tani këto kushtet e pandemisë dhe të koronës, natyrisht që nuk mund marrësh dot një libër që është përdorur nga dikush. Situata na ka bërë që mos punojmë fare. Kjo është një sakrificë e paparë. Klasat e dyta deri te klasat e 7 i marrin librat falas, të cilat në fund të vitit të duhet i rikthejnë të fshirë me gomë dhe në gjendje të mirë, por kjo me sa duket nuk është gjithmonë diçka e lehtë. Në shumë raste librat nuk janë të mirë mbajtur ose janë dorëzuar të plotësuar me laps, si ky rast, ku lehtësisht mund të lexohen përgjigjet e nxënësit që i ka plotësuar vitin e kaluar. Shenjat e lapsit dallohen. Do i heqim dhe i çikën në shtëpi edhe ato. Do t'i fshini përsëri vetë. Normale. Është punë e dy fishë do ta bëni dhe ju. Ç'do bëjmë? Për fëmijët duhet i çik. Sa kaq prindrit dhe gjyshrit shprehen skeptik për mënyrën se si do të zhvillohet mësimi, madje disa janë të frikësuar për shëndetin e fëmijëve. Mera kemi për çdo gjë. Jeni porositur? Po patjetër. Sillen klas dytë, po patjetër. Çfarë keni thënë? Të mundohen të rinë larg njëri tjetrit me distancë. Vështirësh. Vështirë. Ne do të jemi si prindër më bashkëpunues me mësuesit. Në mënyrë që mësuesit ta kenë sa më të lehtë.
ana psikologjike e fëmijëve do kem pak ngarkesë. Po. Ju keni thon fëmijëve? Mos me hek maskën. Është e kalon dran, po e transmeton te tjetri pastaj. Normal që kemi frikë, po çik kujdes. Shpresojmë ta kalojmë dhe këtë situatë. Ndërsa një prind që fëmijën e ka tek shkolla Ali Demi thotë se klasat kanë një kapacitet shumë të madh me nxënës, duke bërë të pamundur distancimin fizik. Vetë nxënësit e vënë në dyshim nëse distancimi kur të kthehen në klasa do të respektohet. Po, meraku ekziston sepse dihet kanë ata që neve na infektojnë. Domethënë nuk e dim, për pjesën e sigurisë sado neve mund të informojmë fëmijët. Qëllia më e mirë ishte unë personalisht e kam thënë largësinë, por sado mbahet largësia në klasë. Sepse sa është, sepse në një distancë klase që është shumë e vogël, sa do të ndahet klasa, 15 veta, neve e kemi këtu të Alidemi, klasat janë shumë vogla. Edhe pse është rekonstruktuar shkolla, nuk është se është bërzjeri, mund të janë ngushtuar. Që që meraku është shumë shumë i madhë, nuk e dim. Isha dhe shpresojmë që të shkoj mirë. Virusi është kudo dhe është i rrezikshëm. Shikoj që deri tani shumë zonës janë shumë afër me njëri tjetrin dhe janë pa maska, kështu do të jetë edhe kur të filloj shkolla, si e mendoni? Po, besoj se po, kështu do jetë, sepse jo të gjithë do i respektojnë rregullat.